E nuk vazhdo me aksion për prishin e objekteve paleje. Në rrugën Elbasanit, ku rezulton 20 objekte paleje, ky është objekti i 7 që prishet nga Inuk. Prishja e ndërtimeve paleje ka shkaktuar këtë rrate dhe përplasje midis banorëve dhe Inuk. Inuk sqaron se në gjithë këtë aks ku do të kaloj rruga dytësore, objekte do të prishen, banorët kanë disa ditë në dispozicion për të marrë masa. Pjesë e aksionit të Inuk ka qenë dhe skuadra Shqiponia, një tjetër banesë e cila është pronësuar nga shteti është prishur në kalimin e Saukut. Kjo shtëpi që e ka kompensu shteti 41 milion lek të vjetra ose 4 milion lek treja, Inuku hynin banesën time se këtu do bëhet rrugë dytësore si privat fare. Nuk kanë asnjë lloj shkrese që të mohon mua zotni, ka marrë vendim drejtoria rrugëve. Kjo është si band. Shëmbjet në këtë zonë po bëhen për të ndërtuar një rrugë dytësore nga Fakulteti i Gjuhëve të Huaja e deri tek Pallati i Brigadave.